nuk ka realizuar as një nga objektivat që i ka caktuar vetë vetës, jo më objektivat që duhet ketë një qeveri një shtetë demokratik, ndërko nga anë tjetër, në vënd që të ketë një ofert politike në bjekonomin, një ofert politike në lidhin me si do të qeverisa një institucionet e sigurisë dhe institucionet në tërsi, opozita shqiptare ose ajo pjesë më e gjallë ose më e zhurnshme e opozitës shqiptare, e thotë që këto zgjidhen me revolucion. Këto çështje zgjidhen me revolucion. Nuk është ky lloj revolucioni, ajo çfarë qytetarët shqiptar presin. Nuk pret askush që të përplasemi me policinë, që të ketë të plagosur nga të dyja anët, apo edhe të futemi në institucione dhe të hedhim Molotov. Edirama është në ditët më të këqija. Qfar, qfar, qfar kuptoni ju nga koncepti që shpesh herë artikulon Zoti Berisha për revolucionin. Si pas jush, për qëfar revolucioni fletë Zoti Berisha? Uh, për këtë revolucionin e përplasjes, të dhunshëm, të konfrontit me pushtetin e institucionet? Kemi, ne kemi një minimale të përgatitjes teorike dhe revolucionet këto në nënkuptojnë. Në nënkuptojnë përmbysit të rendit kushtetues me dhunë. Në Shqipëri, revolucioni mërë për masa komike, sepse tu nuk kemi një revolucion për një sovranitet, nëse mund themi, si që kanë trajtuar disa teoricien sot të sovranizmit, të cilët thonë që nuk e duan prani e shtetëve të bashkuara në Europë, sepse jemi qytetrim tjetër. Për shumë një teoricien rusë e thotë këtë haptas, që Europa duhet ketë identitetin e vetë, gjeo strategjik dhe kulturor dhe duhet të alargoj Amerikën nga kontinente Europian. Kanë bindit e tyra Kanë, këta po, kund, kanë kjo është këtë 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 të pristnit... dalësh aty dhe të thuar që nuk e pranoj këtë loj zhjithë dhe këtë loj influencët të shteteve të bashkura në Balkan. Ju e prisni të kishte ka prani sot të protestuazve, një numër ka të kufizuar, të pakët të protestuazve? Zoti Berisha e humbi betejen me numrat të shtunën. Që ne e dimë dhe jo sepse nuk ka arsuje për të protestuar, sot ka më shumë se kur arsuje për të protestuar, por njërësit janë të lodhur me këtë gjiron dhe me këtë skenarin, sepse për thëndë vërtetën është skenari i lullëzim bash